Ditën e sotme, Egli dhe Gjesti janë përballur me njëri tjetrin, po në një mënyrë mjaft të ashpër. Egli e ka pyetur këngëtarin sepse i ka bërë disa veprime për ta lënë atë që ta kuptojë se mes tyre po lind diçka. Nga ana tjetër Gjesti drejtohet duke thënë se është ajo fajtore që e ka dashur dhe e ka sjellë në atë gjendje. Ai shton se ajo e ka shkatëruar komplet. Jam shumë fajtore që të kam dashur, më vjen zor nga vetja sidomos me këtë që po bën tani. Me këtë që po bën tani vetëm aftof, ma nevorit më shumë. I kundërpërgjigjet Egli, e cila më pas shton se më mirë më i thënë një qesi të dua se sa i Gjestit. Të ka pëlqyer kur i ke bërë gjërat, të ka pëlqyer kur më ke thënë do dalim jashtë dhe flasim se nuk të flas dot këtu, nuk e faj ti. Un kam vetëm një faj që të kam besuar. Vazhdon debatin Egli. Ti je fajtore që më ke dashur dhe mua më ke sjellë në këtë gjendje. Ti më ke shkatëruar, a jam unë fajtore që nuk të kam dashur? Ja kthen Gjesti. Shumë po fol, shumë e egri e bërë që ditët e parë në këtë shtëpi, kur unë të largohesh se dohet të distancohesh, se kisha filluar të ndjeja diçka. Ta thoja unë këtë ti smëlije të dilja, ti e di që vija se të kam dashur, e nuk dua ta them më. Ti nuk meriton zero, ti nuk ke për të dëgjuar kur në jetë që të dua. Më mirë një qesi në rrugë i them të dua nga mëngjesin e darkë, ty kur më. Kjo që po bën është shumë e ulët. Dhe për përfundim, ai shpreh një deklaratë e cila e ka shokuar Eglin. Me mua bollje talë bollme, nuk ta lejoj, si ti si produksion e njëjtë. E dytë herë që po i publikon video që unë nuk i di, si atje hile, si këtu hile, e shikoj mu shpejt Gjesti. Dilni vetë keq me siguri jashtë dhe vini të me gjuani mua, ti ke pasur fajt, ti je fajtor për çdo lot. Shko merri shokët e tu dhe produksionin se edhe këta të njëjtë janë, dhe eja me një llosni, përfundon Gjesti në deklaratën e tij ku dukej mjaft i ashpër.